Lezo natën edhe ditën, lezo natën edhe ditën, e ushtron trunin me uqu edhe me ra shpejt e shpejt në momentet e duhura. Për shkak se, e kam një pitje shumë të vogël, njonin pineve qështu që shjemi, kështu që vetë në taras të shpia, i ka të shpia njonin pineve gjash shkall, për shemull për oborit, me hinë shpin ka të pa. Kështu që vetë të nejnë shkall, ha pasës për mas shpine, i ka dhanë zorë. Mu të teje i taras, i ka dhanë zorë. Gjash shkalla janë shumë bura, kanë zetë santin sa pojnë këto, një metre e dishka, e për një metre e dishka me ra, a bërë dhe një sene mua dhe elbet, jo, e që tash pra, për pësë kështu, vlasnit në deruar, për pësë kështu, njonin të pa ushtru, njonin të pa pregaditur, i ka dhanë zorë shoqivate dhe e ka qitë. A jo hinë kri e shpejt se mujtë me thini komen i kraki? Qishë jo, po kishë shkoqët bile, ki kukin e qëtë. Për shka, që ki kur të bere, besi thesi me drift i kanotës. Për qatë be? Një qasit sportistit madhë, një qasit ushtrumit madhë, i apë zorë, qish beaj? Jo, kur gjo? Edhe pak del keshët, asë që ka thi kom, asë që ka thi dorë. I pa më arsimum, i pa shkollum, i pa pregaditun, i pa magistratur, i pa doktoratur, i pa arsimuar nivel univerzitar, i pa arsimuar nivel universal, i pa pregaditur nivel popullor, pa një qin akademik në rrethinën e Kumanovës, pa një pa 10.000 o titulla shkencore në arhivin e Shqiptarisë, shtin dikush pitaras e pak kur të vish besithas me grupë. Nuk din me umbroj, nuk din me umbajt, nuk din me nejnë kam të tua, shtrin të në qosh, po qosh vonë, tërë të e majt t'i kukin edhe me shkuta e plaka i zvorit, me t'i nunja të rëtë supra qelneve, me ushnosh ti në mënirë ma mekanike në këtë botë, unë mendoj se qërë t'i gdilin edhe dashën e kanë marë. Ne kanë marë i gdilin edhe ne kanë marë fjallën me zvrabi, të mikrofoni me dhonë, ekspozej me dhonë një intervjis para mikrofonit botënorë, për pres me majtë mleve, janë të bua të, e na kur folet për pres botënorë, nuk jemi ati në kohën e fundit, nuk jemi se na kemi qera derte. Na kemi hi problemeve në me zveti një herë. Hala të erë t'i krim, ndo këtë kanë lajmru se që t'i pari dikun edhe një 200 vetë, na duhur neve me umor vesh me zveti. Kur t'i bom një 200 vetë, 200 vetë umor vesh me zveti, të në të pudilishmi në hënez me fol me tjerët. Këto 200 vetë mu pëmdo kënë pak sigat, e lusë Allahu gjëlle gjëleluhu vë gjëlle shenu, që në një herë, për gjithmonë me sinceritet t'i këtheni problemit tonë, se problemi jonë rajt të na nuk i ka. Gjëmati ndërshëm për mësë me ju bojnë gjëmati tonë vonë. Ja vaj me dhije në emën të Allahu gjëlle gjëlelu. Se problemi jonë të na mrena në popullin tonë rojt nuk i ka. Problemi jonë rojt i ka jashta popullit tonë. Po në mesin tonë njërës ka në mesin e kësaj populate, ka njërës shka shërbejnë mirë dhe me sinceritet ndokët qërve për me bitis një punë me lonat qëtërin tërëm, se po shkon të na, po ban të na. Edhe kjo të na për apazari, njëherë mo, e për gjithë mod, me bismillahirrahmanirrahim, me alhamdulillahi rabbil alemin, ti thujmë një botës se na jemi na. Na jemi kejt na zbashku, nuk na revolton, shpirtnisht, nuk na revolton problemi i vogël, edhe nuk na revolton ajo që burimin të na e ka, se ajo shka e ka burimin të na di me vendosë, por problemi ashpi jashtë, adresën e ka për jashtë a nëzartë dëlash. Problemi api jashtë, adresën për jashtë e ju ka shkrujt gabim. Në adresë për shkrujnë vlavit për i qënë letër. Mrena në letër qëtër kusha. Mrena adresa në letër qëtër kusha. Pra të keni kujdesin, po kërkoj prej i kejtë vlavnive, mos të shqetson për probleme shpirtnisht, e spaku me një qëtërin, mos të shqetson kur kush kërkan, se ki problem ash i ditur, ki problem rënjët i ka, jashta radhave të ative njerëzve, shka thojnë, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Allahu gjëlle gjëleluhu vë gjëlle shenu, ne bëtë të mundën me qenë së bashku njerëz, si hapun, si qelë. Ska si qelë pa shko, nuk ka si qelë pa bank, nuk ka si qelë pa liber, nuk ka si qelë pa formull, këtë, në të mendoj njerëzit, në të ngrenë gjisat, në të folin, kam nipi filonit, unë e kam nejt me filonit, shka s'ki nejti, kalzon mu e kusha kona i filonit.
A i filoni, a kon filoni. Kalzon mua, a ka nejta, a ka spjegu në razdez. Kalzon mua, a i ka vonë mësim në universitet. Kalzon mua, a i ka pas vizore. Kalzon mua, a filan majstori. Kalzon mua, a ka zhiva i majstori. Kalzon mua, a ka i majstori pe. Kalzon mua, a i këshira i punë të mira jo. Jo, i maron qështu a i kotura. Ashtë samo huk. Nuk me samo huk, edhe samo vuk, edhe samo dele, në samo kali s'ka bereqet. Vizorën, zhivën, këndmacin, lapsin, drasën e zez, mësus i arsimuar mirë, hoqë i arsimuar mirë, popull dashamir i arsimit, vetëm me këtë program, ndryshe s'ban heqë, vetëm me këtë program, ndryshe nuk ban heqë, më të ndëruar, Rasulullah a.s. Rasulullah a.s. Kështu një shoqëri e Medinë, ja ka vu bazat e arsimit, i ka thonë, o burra, mas namazit i qinijës ka ndodhë një ditë Medinë, e thonë, eri me muë, eri me muë, ka ndalë prej gjamiës, për nga berit Medinë, sallallahu a.s. E ka morë një shkopë, edhe ju ka thonë burrave, dashamirve, sahabëve të ati, rathonu, janë rathu, ka thonë shqyqoni mirë, e ka bo me shkopë një vit drejt në zalë, s'ka të rrasë zezë, herë ta për të rrasën e zezë, e thonë, apë e shifë një këtë vit drejt, kanë thonë sahabët poja Rasulallah, e thonë, qëtën e kujdesin, i ka bo që asaj vijës drejt dë vija anore, dvogla për mone, e thonë, qëto vija që ja kanë bo kësaj vijës drejt për mone, apë e shifë një, kanë thonë poja Rasulallah, e thonë, ju, o me tjerë, o mësusat e njerëzijës, ju të cilët dhe t'ja përcjell një generat mas generat e njerëzve, o mësusat matë mëdojt kësaj njerëzije. Kështon e kujdesit dhe njëha, e thonë që kjo vija drejt që e bona, ash rrugë a ju. Si t'ju shkoni mas këtive të voglave, si t'hini nga për këtët voglat, ta dini si keni me humbë. Ta dini si keni me humbë. E thonë marë një kësaj drejtës kësaj të mëdhës. Rinin ketë. Kjo vija drejt të cilën mënirë mekanike, Muhammed Mustafa e ne ka spjegu që 1400 vetë, është që kjo vijë. Ka thonë, ma një kësaj. Mos hini rrugisave për mone. Mos hini rrugisave. Shka do me thonë rrugisë që tash? Vijën e modha e pa, ma po. Unë e di se që mati jam ato pritë me ja spjegu shka janë ato të voglat. Këtë modhen e pa, ato të voglat shka janë. Që të voglat shka janë, pra? Unë e simpatizoj shumë sistemin belgë. Sistemin belg. Edhe duhet sistemi belg me dominute na. Tama, qeni rrugit e vogla. Jo e të thune, du për neve statutin e Zvitrës. Qeni rrugit e vogl më tonë. A qëtëri thot, jo, sistemin shka kam ledzun e në Indonezi që shpëjetoj shira gje, a i sistem për neve, një rrugit qëtër. Sistemi i zhvillimit i shtetit Gjerman, a shumë i përstatëshëm për mera, e një rrugit e vogl. E mirë pra, ne jemi në që këtë gjami 500 vetë, thamë këtu. 150 shkullë me një rrugitë. Edhe 150 në rrugitën qëtër. 150 në rrugitën e Indonezijës. 150 i morë Tajvoni. Do shkullë mas Sanit edhe Toyotës në Japan. Do shkullë mas Opelit edhe Kadetit në Gjermani. Do shkullë mas Renault edhe Peugeot në Fransë. Njën i shkoj mas Cadillacit në Amerikë. E mirë, vlave jam i dashur. Në rrugën e drejtë, kush metë në të midisit ati? Kush ka metë në ta?